Që prej ditës së hënë, kombëtarja futbolli për femra, drejtuar nga trajneri Ermir Grima, ka nisur grumbullimin në Shkodër për dy takime ndaj Norvegjisë. Këtë radhë ka risi në listën kuqezi, ku tre vajza veshin për herë të parë fanellën e kombëtares shqiptare, siç është portierja Mitrovicës, Raimonda Spahiu, mesfushorja e Araut, Riola Delia dhe sulmuesja e ekipit norvegjez Parborg, Florentina Kuçi. Ndërkaq tekniku kuqezi Grima ka rikthyer edhe 6 futbolliste të cilat janë aktivizuar më parë me kombëtaren shqiptare, si Endrina Elezaj, Aglia Liali, Klea Hamonikaj, Djelza Istrefaj, Valentina Troka dhe Mikaela Metalla. Pjesë e listës së kombëtares janë edhe futbolistët e vllaznisë, të cilat sistematikisht në çdo grumbullim përbëjnë numrin më të madh të kontingjentit kuqezi, me së cilave spikasin Megi Doçi, Esmeralda Franja, Arbenita Curaj, Gresa Berisha dhe Fortesa Berisha. Për herë të parë në histori, kombëtarja vajzave është shumë pranë finaleve të një kampionati evropian për këtë kategori. Shqipëria do të luajë dy ndeshje ndaj Norvegjisë më 25 dhe 29 tetor të vlefshme për fazën e parë të play-offit të Europianit Zvicër 2025. Të premten e 25 tetorit, Shqipëria pret Norvegjin në stadiumin Loro Boriçi, ku hyrja do të jetë falas për gjithë tifozët shqiptar, të cilët janë të ftuar të mbështesin ekipin e vajzave në këtë moment të rëndësishëm për to. Sfida në fjalë është programuar të luhet në ora 16, ndërsa më 29 tetor do të luhet ndeshja kthimit në Norvegji në orën 19.